Shefat e diplomacisë dhe mbrojtjes amerikane e japoneze diskutuan sot ambicjet territoriale të Pekinit, në veçanti instalimet ushtarake në detin e Kinës jugore e lindore. Administrata e presidentit Biden po përpiqet të siguroj aleatët për mbështetjen e Amerikës përballë kërcënimeve rajonale. This alliance matters deeply to the United States. Aleanca jonë është shumë e rëndësishme për Shtetet e Bashkuara dhe Japoninë. Sot e them me bindje se kjo aleancë është më e fortë se kurrë. Sekretari I Shtetit Blinken nënvizoi vlerat e përbashkëta demokratike të dy vendeve aleate, duke nxjerrë në pa kontrastin me disa vende autoritare në Azi. In Burma, the military is attempting. Në Birmani, ushtria po përpiqet të përmbysë rezultatet e zgjedhjeve demokratike dhe po shtyp egërsisht protestuesit. Kina përdor shantazhin dhe agresionin për të gryer autonominë në Hong Kong, për të sabotuar demokracinë në Taiwan dhe për të shtypur të drejtat e njeriut në Xinjiang e Tibet, si dhe për të imponuar pretendimet e saj mbi hapësirën ujore në detin e Kinës jugut në kundërshtim me ligjin ndërkombëtar. Ne kemi një vizion të përbashkët për një rajon të lirë të hapur të Indo-Paqësorit, ku vendet ndjekin rregullat, bashkëpunojnë e bëjnë çështë e mundur për të zgjidhur në paqe mospajtimet, ndërsa Kina përdor shantazhin e agresionin për të arritur qëllimeve të saj. Në takimet e ardhshme, zyrtarët do të riafirmojnë partneritetin tre palësh mes Shteteve të Bashkuara, Japonisë dhe Koresë së Jugut, një partnerë e rëndësishme në përballjen me sfidat e sigurisë që paraqet regjimi Penjanit. We spoke on a number of issues to include our commitment to the denuclearization. Kemi diskutuar një numër temash, përfshirë angazhimin ton për çmilitarizimin bërthamor të Koresë së Veriut dhe zgjerimin e kapaciteteve të aleancës, si dhe reagimin ndaj veprimeve agresive të Kinës, sidomos në detin e Kinës jugore e lindore. Jam I bindur se Japonia ka të njëjtat shqetësime si ne, lidhur me veprime destabilizuese të Pekinit. Siç e kam thënë më parë, Kina është një sfidë në rritje për Departamentin e Mbrojtjes, tha shefi I Pentagonit Lloyd Austin. China is a pacing challenge for the Department of Defense. Në diskutimet me homologët japonezë e më pas me koreano-jugorët, zyrtarët e lartë amerikanë do të përpiqen të gjejnë gjuhën e përbashkët për hapat e ardhshme në mënyrë që të bindin udhëheqësin koreano-verior Kim Jong-un të kthehet në tryezën e bisedimeve. Presidenti Biden ende nuk ka njoftuar strategjinë e tij ndaj Koresë së Veriut, por zyrtarët e administratës amerikane thonë se po punohet ndërkohë për të analizuar politikën amerikane ndaj Penjanit.